Qeveria e kryeministit grek Kyriakos Mitsotakis ka kaluar provën emocionit të mosbesimit të paraqitur nga partia kryesore e opozitës Siriza lidhur me skandalin e përgjimeve në dëm të politikanëve, gazetarëve dhe figurave të tjera të profilit të lartë në Greqi. Mocioni u rrëzua me 156 vota nga 300, që ishte edhe numri i deputetëve të pranishëm në sallë. Përpara votimit mes liderëve politik të dy kampeve pati debate të ashpra. Εσείς αυτοβούλος επιλέξατε τη δεύτερη. Ju dinit gjithçka dhe për 6 muaj keni gënjur të gjithë, dinit gjithçka për përgjimet pasi i keni urdhëruar vet, i tha lideri i Sirizës, kryeministrit Mitsotakis. Nga ana e tij, kreu i qeverisë nga ulësia e tij në parlament kaloi në kundërsulm. Me ena katalogo, me ena katalogo. Siriza ka ngritur tonet e diskutimeve sepse nuk ka propozime për të ardhmen e vendit, tha Mitsotakis. Lidhur me të ashtu quajturën Watergate-i grek, ai u kujtoi ligjvënësve reformën e fundit për shërbimet sekrete të kërkuar nga qeveria për të përmirësuar punën e institucioneve të inteligjencës. Aktualisht, qeveria konservatore e Mitsotakis kontrollon 156 nga 300 vende që ka parlamenti helen. Brenda verës, vendi do të kthehet kutive të votimit për të zgjedhur një qeveri të re.